tashmë nuk kam sekret shtetror dhe unë shpresoj që administrata e Presidentit Republikës ta deklasifikojë dhe të bëhet e ditur për opinionin publik. Ishte pikërisht për këtë shqetësim që kishin institucionet ligjzbatuese të vendit dhe që kishin institucionet partnere. Bujar Nishani kërkon zbardhjen e diskutimeve të Këshillit të Sigurisë ku u fol për kanabizimin dhe çështjen Balili, kanë lidhje me aktualitetin. Ramozruçi bën apel Bashkimit Evropian për të mos ndalur zgjerimin dhe antarësimet vendimin ndikon në sigurinë e vendeve të Ballkanit Perëndimor. 8 marrëveshje të partneritetit publik-privat do të firmose në 2018 projektet në infrastrukturë, pjesë e planit prej 1 miliard euro investime. Akademia e Shkencave lihet pa fonde në buxhetin e ri të qeverisë. Kryetari Gudar Beqira i cilëson vendim të papranueshëm u veprua si në Turkmenistan. Ministria e Drejtësisë shkarkon 8 drejtorë dhe i çon për procedim penal, akuzohen se cënuan sigurinë. Hapet konkurs për 23 vende të lira. Mirëmbrëma, mirë se vini në edicionin qendror të lajmeve në Radio Televizionin Ora News. Ish presidenti i Republikës, Bujar Nishani, kërkon zbardhjen e mbledhjes së Këshillit të Sigurisë Kombëtare të zhvilluar në shkurt të këtij viti, ku diskutua çështja e kanabizimit të vendit. Nishani lë të kuptohet se në këtë takim është diskutuar edhe për çështjen Balili. Sa i përket reformës në drejtësi, Nishani ka thënë se ajo është e rrezikuar. Ish presidenti i Republikës Bujar Nishani ka bërë thirrje presidentit aktual Ilir Meta dhe medias që të zbardhin dhe të bëjnë publike mbledhjen e fundit të Këshillit të Sigurisë Kombëtare, ku diskutua çështja e kanabizimit të vendit. Në një intervistë dhënë për Channel One, nuk ka preferuar që t'i jap detaje për diskutimet, por apeli i tij duket se ka lidhje me shqetësimet e ngritura në atë kohë prej ndërkombëtarëve mbi dosjen Habilaj. Unë do të ftoja me gjithë gazetarët që të kërkonin tashmë transkriptin e asaj mbledhje të Këshillit të Sigurisë Kombëtare dhe të perifrazonin qëndrimet nga presidenti i Republikës dhe secili prej anëtarëve të Këshillit të Sigurisë Kombëtare, përfshirë edhe ministrin e Brendshëm të kohës. Pasi besoj që për interesin publik mund të deklasifikohej për momentin, sepse nuk ka ndonjë tashmë nuk kam sekret shtetror dhe unë shpresoj që administrata e presidentit e Republikës ta deklasifikojë dhe të bëhet e ditur për opinionin publik. I pyetur se a është koha për rimbledhjen e Këshillit të Sigurisë Kombëtare për kanabizimin e vendit, por edhe dyshimeve për lidhjet segmenteve politike dhe të policisë me krimin, për Nishanin është presidenti i vendit ai që duhet vendos një gjë të tillë. Ajo është një çështje që takon presidentin e Republikës, por situatën në cilën u mblodh Këshilli i Sigurisë Kombëtare ishte pikërisht për këtë shqetësim që kishin institucionet ligjzbatuese të vendit dhe që kishin institucionet partnere që kishte presidenti i Republikës. Duke e konsideruar reformën në drejtësi si më të rëndësishme, Nishani deklaron se ajo tashmë mbetet e rrezikuar. Reforma në drejtësi është e sfiduar. Reforma në drejtësi mbetet e rrezikuar. Unë uroj dhe do të shpresoja dhe do të dëshiroja njëkohësisht që të shikoja vijimsinë e reformës në sistemin e drejtësisë, por sot më shumë se sa kur ka evidentuar fakti se sa e rëndësishme është ruajtja dhe mbrojtja nga kapja politike e mekanizmave të reja që do krijohen, e institucioneve të reja që do krijohen edhe e individëve të cilët do të besohet ky proces. Qëndrimi i ish presidentit vjen në kohën kur debati politik ka arritur kulmin me çështjen Tahiri, ku majoranca votoi kundër kërkesës së prokurorisë mbi arrestimin e ish ministrit të Brendshëm. Procesi i zgjerimit të Bashkimit Evropian duhet të vijojë edhe si një sfidë që vendet e Ballkanit Perëndimor duhet i bëjnë kërcënimeve që po i bëhen sigurisë. Në konferencën e 8 të kryetarëve të parlamenteve të vendeve të Ballkanit Perëndimor, kreu i Kuvendit Shqiptar, Ramozruçi, ka bërë pikërisht këtë apel, duke theksuar gjithashtu se edhe vetë vendet duhet të tregojnë se i realizojnë reformat. Shqipëria i bën apel BE-s të mos frenojë apo ngadalsojë procesin e integrimit nëse do të bëjë ballë sfidave të sigurisë me të cilat Ballkani Perëndimor po përballet sot. Nga konferenca e 8 e kryetarëve të parlamenteve të vendeve të Ballkanit Perëndimor, kreu i Parlamentit Shqiptar Ramozruçi gjithsesi tha që edhe këto vende duhet të provojnë që janë të vendosur për realizimin e reformave. Pikërisht për të bërë ballë krizave dhe sfidave të sigurisë me të cilat po përballemi sot, procesi i integrimit nuk duhet frenohet apo të ngadalsohet. Nga ana tjetër, ne në Ballkanin Perëndimor duhet të tregojmë vendosmëri në rrugën e reformave, e cila është përgjegjësi
është përgjegjësia jonë për shpejtësinë me të cilat duhet zhvillohet procesi i integrimit. Kryetari i Kuvendit theksoi domosdoshmërinë e bashkëpunimit intensiv për çështjet e mbrojtjes dhe sigurisë, si brenda vendeve anëtare në kuadrin NATO-BE, por edhe me ato të Ballkanit Perëndimor. Valët migratore nga vendet në konflikt, si dhe aktet terroriste të 2 viteve të fundit, e kanë vendosur kontinentin evropian në një kontekst të ri sigurie, çka e bën të domosdoshme bashkëpunimin intensiv për çështjet e mbrojtjes dhe ato të sigurisë, si brenda vendeve anëtare në kuadrin e NATO-s dhe të BE-s, por dhe ato të Ballkanit Perëndimor. Ruçi theksoi se diversiteti i kulturave dhe besimeve duhet të vijojë të qëndrojë në themel të shoqërive të hapura demokratike, duke evidentuar harmoninë fetare që ekziston në Shqipëri. Kreu Demokrat Lulzim Basha ka paralajmëruar të reja të tjera ditët në vazhdim që sipas tij zbulojnë se qeveritarët dhe vetë Rama janë të përfshirë në krimin dhe trafikantët. Në një dalje publike, Basha akuzoi kreun e qeverisë se ka gënjur kur ka thënë se Dritan Zagani është dënuar nga krimet e rënda duke kërkuar hetim për grupin e SHKB-s që bëri arrestimin e tij. Është e qartë, tha Basha, se mbështetja e SBA-s dhe Bashkimit Evropian është për të hetuar lidhjet e politikës me krimin. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha paralajmëroi zbardhjen e fakteve të reja, të cilat, siç tha ai, zbulojnë përfshirjen e kryeministrit Edi Rama dhe qeveritarëve të tjerë në mbështetje të krimit dhe drogës. Basha nuk dha detaje nëse këto informacione lidhen me dosjen Habilaj, duke theksuar se publikimi i tyre është çështje ditësh. Në ditët e ardhshme do të ketë të reja të tjera që zbulojnë përfshirjen e qeveritarëve shqiptar dhe të Ramës në mbështetje dhe mbrojtje të krimit dhe të trafikantëve të drogës. Edhe bota tashmë e ka kuptuar dhe nuk mund të lejojë më një shtet të kontrolluar nga krimi në zemër të Europës. Kryetari i opozitës foli për ndërgjegjësim të ndërkombëtarëve, ndërsa tha se tashmë qëndrimi amerikan dhe europian është i qartë. Mbështetje për prokurorët dhe gjyqtarët që po hetojnë lidhjet e politikës shqiptare me krimin, dënim të sulmeve dhe ndikimeve politike ndaj drejtësisë, barazi para ligjit të çdo kujt, përfshirë edhe politikanët më të lartë. Rama nuk bën asgjë tjetër, tha Basha, duke u shprehur se kryeministri bredh studio më studio e në çdo vend duke bërë avokatin e kriminalëve. Kryeministri Edi Rama e ka nisur ndërkohë ditën e tij duke i dhënë leksione të rinjve të Partisë Socialiste. Sipas kreut të qeverisë, politika bën shumë keq kur përdoret për punë të këqija, por ajo ka lindur për t'i dhënë forcë njerëzve që të gjithë të bashkuar të realizojnë ato që nuk realizohen dot të vetëm. Në nisjen e vitit të ri akademik të Akademisë Politike në Partisë Socialiste me 120 studentë, kryeministri Rama u tha të rinjve se politika nuk është punë e keqe, por bëhet e tillë kur punët nuk i bën mirë. Politika nuk është një punë e keqe. Politika mund të bëjë shumë keq kur përdoret për punë të këqija. Por politika është një forcë për mirë, është një forcë që ka lindur për të dhënë mundësi njerëzit që së bashku me tjerë të bëj të mundura gjëra që i vetëm nuk i bën dot. Kërkoi të rrisë vetbesimin tek ata dhe u tha se duke bërë pjesë e forumeve politike, duke u përfshirë në debate dhe duke sjellë ide të reja, ndryshimet i janë të qarta. Është një eksperiencë që vit pas viti në 6 vite rresht na ka krijuar një instrument shumë të rëndësishëm për të identifikuar dhe për të kultivuar burimet njerëzore cilësore brenda gjirit të familjes sonë politike. Ftoi studentët e Akademisë Politike të përfshihen në forumet e Partisë Socialiste. Gjithashtu Rama i bëri thirrje qytetarëve që të jenë pjesë e platformës së bashkëqeverisjes dhe se për çdo ankesë do të kenë në kohë përgjigjen e ekzekutivit. Ministria e Drejtësisë Etilda Gjonaj në një konferencë për shtyp lajmëroi shkarkimin nga detyrat të 8 drejtorëve të burgjeve dhe dërgimin e tyre për procedim penal.
Ministrja tha se janë konstatuar 150 raste të lejimit të futjes së sendeve të ndaluara, ndërsa në 6 raste është konstatuar futje në burg e lëndëve narkotike, duke rrezikuar sigurinë në këto institucione. Me urdhër të ministres së drejtësisë Tilda Gjona janë shkarkuar 8 drejtor të burgjeve në vend. Shërbimi i kontrollit të brendshëm ka konstatuar shkelje administrative dhe ligjore në burgun e Lezhës, Rogozhinës, Lushnjës, Peqinit, Tepelenës, Durrësit, ndërsa drejtuesit e burgut të Sarandës dhe Beratit, përveç shkeljeve administrative, rezultojnë të dënuar dhe me precedent penal. Kontrollet e kryera nga grupet e inspektimit të ngritura nga Drejtoria e Përgjithshme e Burgjeve dhe Ministria e Drejtësisë kanë evidentuar shkelje të rënda të përsëritura të ligjit dhe rregullores së brendshme të burgjeve, kanë evidentuar shkelje që rrezikojnë sigurinë e burgjeve dhe cënojnë besimin e publikut në mirë funksionimin e institucioneve të vuajtjes së dënimit. Konkretisht, vetëm gjatë periudhës korrik 2017, tetor 2017, janë evidentuar mbi 150 raste të lejimit të futjes së sendeve të ndaluara, si celular, karta telefonike, pije alkolike, USB dhe mjetet të tjera elektronike. Shkeljet e konstatuara, sipas ministres së drejtësisë, rrezikonin sigurinë në burgje. Gjatë 9 muajve të parë të vitit 2017, ka regjistruar mbi 90 procedime penale vetëm në rrethin gjyqësor Elbasan, ku 88 i referohen burgut Peqinit. Ndërkohë 36 vepra penale të tjera janë të regjistruara, i referohen burgut Rogozhinës e tjerë. Alarmi është dhënë nga prokuroria kohë më parë, thot ministria, por Ministria e Drejtësisë për shkaqe të panjohura nuk vepruan duke e lënë situatën të agravohet. Krahas shkarkimeve, Ministria e Drejtësisë hapi konkursin për 23 drejtor të burgjeve në vend, në drejtorin e përgjithshëm si dhe drejtorin e policisë së burgjeve, me qëllim për të garantuar një proces transparent të rekrutimit. Policia ka ndaluar dhe nipin e 2 të ish-deputetit të Partisë Socialiste Arben Doka. Në konferencën për mediat, kreu i Policisë Kriminale në Tiranë, Josif Shtëmbari, thekson se Samuel Doka është në akuzën e kërcënimit me armë ditën e zgjedhjeve parlamentare. Ngjarja është regjistruar në 25 qershor në Shëngjin. Gjatë 12 orëve të fundit, krimet e rënda kanë vënë në pranga 3 persona të cilët ishin shpallur në kërkim me akuzën e vrasjes me dashje të mbetur në tentativë. Drejtori për krimet në Drejtorinë e Përgjithshme të Policisë së Shtetit, Josif Shtëmbari, ka sjellë në vëmendje ndalimin e Samuel Dokës, nipi i ish-deputetit Arben Doka. Të mërkurën, drejtori i Policisë së Lezhës, Bledar Çeliku, bëri të ditur edhe arrestimin e Danjan Dokës, të dy këta të akuzuar dhe për kërcënimin e mbështetësit të LSI në ditën e zgjedhjeve. Janë ndaluar shtetasit. Samuel Noka pasi është kapur në flagrancë për armbajtje pa leje, me një karikatore me 7 fishek. Shtetasi Paolo Marinaj pasi është kapur edhe ky në flagrancë me 2 karikatore me fishek, përkatësisht 7 dhe 8 fishek. Të dy këta persona janë arrestuar për veprën penale të armbajtjes pa leje. Altin Mikaj, pasi në automjetin e tij tip Audi, ka transportuar dhe fshehur të 2 personat e sipërcituar. Shtëmbari ka zbardhur dhe akuzat ndaj Dokës. Shtetasi Samuel Noka, 18 vjeç, banues në Lezhë, ka qenë në kërkim pasi gjykata e rrethit gjyqësor Lezhë ka caktuar masën e sigurisë arrest me burg. Për Ndokën, për veprat penale, plagosja e lehtë me dashje, prodhim dhe mbajtje pa leje të armëve luftarake dhe municionit, kanosje apo dhunim ndaj pjesëmarrësve në zgjedhje. Në kërcënimin e armës ka kanosur dhe dhunuar në ditën e zgjedhjeve të 25 qershorit 2016 pali shtetasin me iniciale FD. Gjithashtu, shërbimet e policisë të Komisariatit nr. 3 Tiranë arrestuan Donaldo Legegaj, 18 vjeç, Adil Sule, 23 vjeç. Arrestimi këtyre 2 shtetasve u bë pasi në rrugën Jordan Misja, pas një konflikti të çastit për motive të dobta, Legegaj ka tentuar të përdorë armën e zjarrit.
Drejtoria e përgjithshme e doganave ka sekuestruar 4 automjete luksoze të cilat kishin hyrë kontraband. Detyrimi doganor i shmangur për këto automjete arrin në vlerën 5,2 milion lek, kurse vlera doganore e maldrave në shumën 200.000 euro. Automjetet e sekuestruara janë të tipit Range Rover dhe Mercedes-Benz. Materialet e para hetimore ju referuan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë Tiranë për konsumimin e veprës penale për kontraband me mallra të tjerë dhe falsifikimi dokumenteve. Konstatimi automjeteve të futura kontraband u bë gjatë kontrolleve në kuadër të betejës kundër informalitetit që ka nisur në 2 tetor. Dy shtetas u arrestuan nga policia greke pasi po transportonin me një automjet me targa shqiptare 6 kg drog. Uniformat blu nuk dhanë detaje mbi identitetin e të ndaluarve, por destinacioni i trafikimit sipas tyre ishte porti i Gumenicës. Një shofer 53 vjeçar dhe një grua pasagjere 50 vjeçare u ndaluan nga autoriteti qendror i portit të Igumenicës në Greqi për shkelje të ligjit të narkotikëve. Policia gjatë ushtrimit të kontrollit në makinën me targa shqiptare gjeti 6 kg drog të dyshuar për tipin heroin. Sipas uniformave blu, kontrolli është bërë edhe me qenë policor dhe që të ndaluarit kishin modifikuar automjetin e tyre dhe në rrotën e pasme kishin sajuar një vend për fshehjen e drogës. Policia është e rezervuar për të dhënë identitetin e personave të arrestuar. Gjithashtu, policia helene zbuloi ditën e shtunë 21 kg të tipit marijuan në kufirin e gjelbër shqiptaro-grek. Operacioni suksesshëm u realizua nga policia e Gumenicës dhe 21 pakot e drogës u gjetën në disa shkure. Gjykata e Gjirokastrës ka caktuar masën e sigurisë të arrest me burg për Apostol Kostën, i akuzuar për vrasjen e çiftit Aleko dhe Afërdita Kosta. Seanca ndaj 73 vjeçarit u zhvillua në spital, ku prej ditës së mërkurë Kosta po merr ndihmë mjekësore pasi mbeti i plagosur gjatë tentativës për të vrarë veten. Ngjarja e rëndë që tronditi mbar opinionin publik ndodhi mëngjesin e 25 tetorit në vendin e quajtur Sokaku i të Marrëve pas një konflikti për murin rrethues të banesës së Apostol Kostës. Krimi ka ndodhur në prani të djalit 18 vjeçar të çiftit Kosta. Në kushtet e tronditjes së thellë nga krimi, autori është kthyer në banesën e tij dhe ka qelluar veten me armë zjarri duke mbetur i plagosur rënd. Qeveria ka parashikuar 8 kontrata të reja të karakterit partneritet publik-privat për vitin 2018. Në projekt buxhetin për vitin e ardhshëm, infrastruktura mban peshën kryesore, për cilën parashikohen 6 projekte që kapin një vlerë prej 140,6 miliard lekësh. Më pas renditet shëndetësia me 9,5 miliard lekë dhe ndërtimi i shkollave parauniversitare në Tiranë. Projekt buxheti 2018 parashikon 8 koncencione të reja të llojit partneritet publik-privat. Qeveria shqiptare ka parashikuar që të bashkëpunojë me privatin për ndërtimin e një sër segmentesh të rëndësishme rrugore. Sipas tabelave shpjeguese në relacionin e projekt buxhetit 2018, projektet në infrastrukturë kapin vlerën e 140,6 miliard lekëve. Ndërtimi i segmentit rrugor Kashar-Rogozhin është projekti që kap edhe vlerën më të madhe për vitin 2018 në infrastrukturë. Në segmentet e reja rrugore për vitin e ardhshëm, parashikohet edhe ndërtimi dhe operimi i rrugës së Arbrit, të cilës i është akorduar një fond prej 24 miliard lekësh. Për sektorin e shëndetësisë është parashikuar një fond prej 9,5 miliard lekësh, i cili do të përdoret për ndërtimin e spitalit rajonal të Fierit, edhe ky në bashkëpunim me privatin. Një tjetër kontratë e karakterit PPP parashikohet edhe për ndërtimin e shkollave parauniversitare në Bashkinë e Tiranës. Për këtë projekt parashikohet një fond prej 6,4 miliard lekësh. Qeveria ka zgjedhur që të realizojë këto projekte në bashkëpunim me privatin për shkak të kostove të larta dhe pamundësisë së buxhetit për të mbuluar shpenzimet. Kryetari i zgjedhur i Akademisë së Shkencave Gudar Beqira e konsideron të papranueshëm vendimin e qeverisë Rama për të hequr buxhetin e institucionit. Beqira i thotë se ky vendim është marrë vetëm në Turkmenistan vite më parë. Qeveria parashikoi për 2018 një buxhet 110,5 milion lekë, por në mbledhjen e një dite më parë mori vendimin që këtë fond t'ia kalojë Ministrisë së Arsimit. Akademia e Shkencave po shkon drejt mbylljes. E paralajmëroi më herët kryeministri Rama para zhvillimit të zgjedhjeve në akademi dhe finalizoi në mbledhjen e qeverisë mbajtur ditën e premte duke i hequr fondin e institucionit.
Në fakt, në projekt buxhetin e 2018-s, qeveria parashikoi një fond prej 110.5 milion lek, por hoqi dorë nga ky buxhet duke ja transferuar në Ministrisë së Arsimit. Janë universitetet sipas ligjit të arsimit të lartë që mund të kryejnë kërkime shkencore, kompetenca dhe financa që i përkisnin Akademisë së Shkencave. I kontaktuar nga Ora News në lidhje me ndërprerjen e fondeve, zoti Beqiraj tha se një vendim i tillë është marrë vetëm një herë në historinë e njerëzimit, në Turkmenistan. Sipas tij, heqja e fondeve do të thotë mbyllje e institucionit. Por Beqiraj zgjedhur në shtator me 28 vota pro, ende nuk është dekretuar nga presidenti Ilir Meta. Burime në presidenci tha në Ora News se presidenti nuk është shprehur ende nëse do ta dekretojë ose jo Beqirajin, por shumë shpejt do të ketë një komunikim për qëndrimin e kreut të shtetit. Kritikat e Ramës, ministres Nikolla dhe akademikut Artan Fuga, një muaj më parë kanë qenë të ashpra në lidhje me vimësinë e punës në këtë institucion. Rama tha se nuk do të marrë asnjë qindark nëse nuk reformohet dhe sipas tij procesi i zgjedhjeve ishte një fars. Antarët e Akademisë së Shkencave kërkuan ta bëjnë vetë reformimin duke ngritur edhe një komision të posaçëm, raporti të cilëve ende nuk është bërë publik. Në vitin që po lëm pas, buxheti i Akademisë ishte 112 milion lek.